Me ta që kem takime. E shtu që pse Ministria e Arsimit nuk e ka dërgu një ekip të inspektorët vetë nëpër komuna caktume, po supozoj Prishtinën, mëse ka qenë Prishtinën, mi qu edhe mi këqyr, qatë plan program tyne që tha edhe bajraktari, mi këqyr plan programin e tyne, çka ka në plan program, çka kanë me diskutu ata, çka kanë me thonë para fëmijëve. Tash, nëse kjo ka ndodhë në 2018, ata fëmijë në atë kohë po supozojmë nga pas 16 vjetë, 8 vjetë, ato bënë 24 vjetë. Sot një 24 vjeçor mendon të kundërtën për mu. Mendon këtë të tërësan për luftën në UÇK-së, këtë të tërësan për ushtarën në UÇK-së. Se ata kanë folë, gjithmonë, po supozojnë, që kanë folë kundër ushtrisë dhe kundër të luftës tonë që është bërë një luftë të drejtë dhe një luftë të pabarabartë në forcat serbe çetnike. Por prapë nuk mund të themi me siguri që një gjë. S'mund po ata vetë një po të me dyshu pse kanë ardhur me ligjëru. Kur ne kem gjykatat tona, kem njerëzit tonë, mund njerëzit tonë me shku me ligjëru, mund edhe gjykatat tona me shku. Pse mos me shku gjykatat tona? Gjykatat komunale, gjykatat supreme, gjitha gjykatat më që është advokat ju din, gjitha me shku me ligjëru para nxënësave tonë, gjuhën shqipe. Pak të mbeli flasin shqipta, sa to u dash me fol anglisht dhe me qenë përkthyes. Nuk e dim as këtë ele. Jo, caktim se ata shqip s'kan fol asnjë. Asnjë prej tyre nëse kanë ardhur pi Holanda ata. Gjykata speciale. Kanë ardhur pi Holanda, ata kanë fol në gjuhën angleze kanë fol. Edhe u dash me pasi përkthyes. Pse mos me shku prokuror tonë, gjyqtar tonë apo dikush pi referenta apo dikush zyrtar dhe gjykata edhe me shku me jep ligjërata. Edhe këtu unë po them, po dyshoj që këtu mund të jetë kjo gjykatë ka ardhur vetëm se siç tha edhe bajraktari zotëria më herët, kanë ardhur t'i mblojnë ato punë të këqija që kanë mu vetë. Kush përfiton më shumë ti prej një pune të tillë? Më shumë përfiton gjykata speciale që bën një propagandë të tillë. Vjen me propagandë këtu, vjen një konferencë për shtyp. Kjo gjykatë ku ne kemi llogaritur sot? Pas Ministrisë Drejtësisë, nëse s'ka bëja kështu, me duhet, jo, as institucionet të qeverisë Kosovës, as komisionit parlamentar, që jo komisionit parlamentar nuk jep kujna llogari, ku një ka raportu kjo deri sot? E tash po jem para nxënësave, një po jemi që para ju media që duhet në atëre pengum, të sharatorin, atje si kemi pengum. Tash do të thotë, kjo duhet më jep raport mediave, apo nxënësa që shku nëpër shkolla. Jo mërë, janë në vendet e caktume, janë dikasteret e caktume ku duhet me shku në Ministri Drejtësisë, Komision Parlamentar, apo qeverisë kujna mi thirë njerëzit dhe me raportu se që ka punë dhe se që ka punë. Po as advokatit popullit nëse s'ka bëj, që ka përgjigj, nëse s'ka bëj. As advokatit popullit që ka përgjigj. E ka taku, pa e ka taku në kapacitete individuale, jo si institucion. Edhe ku na ka vizitu neve, ku na ka vizitu neve në burg, Naimja,